Presidenti Afgan Hamid Karzai sot përsëriti se SBA-ja nuk guxon më shumë të realizojë operacione ushtarake ose sulme ajrore në vendin e tij dhe se duhet të ndërpritet negociatat paqësore me talebanët para se autoritetet në Kabul të nënshkruajnë marrëveshje për qëndrim të trupave amerikane në Afganistan pas vitit 2014. Karzai dha deklaratën pasi që i u dorëzua rezultatet nga hetimi për operacionin e përbashkët të javës së kaluar të ushtrisë afgane dhe SBA-s, në të cilën një pjesë e madhe civileve humbën jetën, për çka presidenti akuzoi ushtarët amerikan.